Arsye, tash kjo është për mendimin tim në muhabet që edhe këtu jam dakord me ministrin, që më në muhabet që po përsërit. Dhe është u përsërit pikë presje. Do të thonë me të njëjtat, si më thon kështu aludime dhe me të njëjtat arsyetime, më pastaj edhe fatkesisht në këtë shoqërinë tonë, në këtë opinionin tonë publik, janë disa tema që mbase do të mbyllim kur. Edhe kjo është njëra prej atyre temave. Kush është me UÇK-n dhe kush është kundër UÇK-s, kush e sodhi Irina ishte më meritore NATO apo UÇK-ja, kjo është një temë që fatkesisht nuk po mund të mbyll kur. Unë mendoj që këtu jam dakord me ata që thanë që ka të bëj pak edhe me personin që i ka shkruar këto. Tash në pjesën tjetër jetë dakord me Dardonin. Jo, nuk është vetëm çështja tek përmbajtja, nëse është përmendur UÇK-ja ose jo, sepse sikur presidenti më herët edhe ministri sot e përmend sakrificën e popullit të rënë për Irinë kështu me radhë. Unë nuk e kuptoj pse nuk e bën një hap tutje që me tregu që këta që kanë rënë së fund mi janë pjestarë të ushtrisë lindarë të Kosovës që e kanë luftu sërbin me armë në dorë, se ku kërës përthot mi më uët atjevë, në se të gjithë kanë merita, po kanë edhe ushtarë të ushtrisë lindarë të Kosovës dhe nuk ka kur gjithë keqe me përmen këta në mënyrë publike, për ja që ministra po zgjedhë me shkru kështu, saj përket që është dite pa që ne e quajmë atë përshkak të intervenimit të bashkësisë ndërkombëtare, po në popull ajo është dite çlirimit. Dhe kur flasim për lirinë e Kosovës nga Serbia, kur flasim për çlirimin e Kosovës nga Serbia, kontributi i ushtrisë lindore të Kosovës, sikur të tjerëve, është i pamohueshëm dhe s'bën më mohuar, ndaj unë është gabim më mohu. Nuk po them që për më hanë me ministra, mos u keq kuptoj. Tash pse është ministra zakonisht prej e këtyre sulmeve, unë mendoj që ka të bëjë edhe me deklarimet e saj publike për pjesëtarët e ushtrisë lindore të Kosovës, për veprimtarinë e tyre pas luftës. Domethënë kjo e ka vë atë në thumb të, si më thon, edhe vrojtimet më të kujdesshëm dhe pastaj të sulmit. Tash natyrisht, ministri nuk pajtohet me mua se thotë që janë sulme të orkestruara kundër qeverisë, po, është edhe ky element, edhe ky faktor. Natyrisht që po, sa herë që flet opozita kundër qeverisë, flet edhe me qëllimin me sulmu qeverinë, absolutisht është normal. Do më thonë, edhe qeveria sot me dhe opozita djeshme, kërë ishim u edhe më në yulli aty, kemi shpërnda sa kemi mujt akuza e sulme ndaj se cilë që kemi mujt, me nëzis kemi prit me gjithë një shkas për mim shu dikujem. Dhe kjo menoj që këtu të na, në opozit bërë, është normal, dhe nuk mujna mi vidhë nukër kujna pëse për e bërë këta. Ta shna që ka du të me folë është për përmbajtjen, dhe nëse kjo përmbajtje ka bazë, ose jo, se mundet me pas sulme pa kur farë bazë, mundet me pas sulme të egzagerua, po me cilat të cilat e kanë një farë bazë. Për mund, që kjo është diskutimi sëtë. Ta shë cilat kanë qenë deklarimet e Donika Gërvasi. Kemi pa që kanë pas deklarimet që ndërlidhen edhe më herët me veprimin ose punën e gjykatës speciale, dhe këtu jam dakord me yllin që nuk është vetëm ministra ajo e cila e përkrah punën e gjykatës speciale, ka dhe të tjerë plot këtu, po që nuk janë zëshëm ose se nuk e kanë një platformë të tillë ose se kanë një ku të themën e ngurrim të çfarë do arsyeshëm për me folë ashtu siç nga një shprehet ministja. Dhe në anën tjetër, për mendimin tim, është më e rëndësishme me kuptu që është për shembull deklarimet e tila të ministrës zonjës Gërvala, shpesh herë shpërfaqin një nguti në konstatim, në opinionin publik, që të regon për një, të them kështu, shpërfilje absolute të përgjësisë së fjallës. Për shembull, besoj që i keni pa, kanë qarkullu në përmedia sot edhe dy deklarimet të saj për Recep Selimin, po. Njëherë kur është zgjedhë kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, dhe në anën tjetër kur pas ka dalë me një emision Recep Selimi dhe pas ka folë për rëndësinë e sundimit të ligjit të luftën kundër krimit e kështu me radhë, ku Donika Gërvala reagon për mes rjetëve sociale dhe thotë që ky është njëri i fundit i cili ka drejt me folë për të gjë, duke aluduar se edhe ky është njëri i përfshirë në këto krime kështu. Dhe në anën tjetër, kur e cilëson zjedhjen e Recep Selimi si kryetar grupi parlamentar, si një minus i madh në Lëvizjen Vetëvendosje. Tash pse po i përmendi këto dyja? Nuk po them se është këto... njëri i fundit që ka thonë kjo, që është njëri i fundit që mundet me fol për sundim të ligjit, mos harrojmë që edhe Xhavi Taliti ka thonë për Donika Gërvallën që është bira e fundit e Kavallit që mundet me fol për UÇK-n. Po po. Jo, tjetër çfarë do të thonë? S'kesh të lëvdu çka ka thonë Xhavi. Do të thonë kësi lloj deklaratash e kundër deklaratash në prej mas luftës kënë një. Apo me kontekstualizu pak që da që da. Jo është veç për jam di murë pak se Donika në po fletë e mëndë të që kësë asë njëherë. Pse për mu për më thënë se nuk po flasë për vërtetësin e tyre nëse ka vërtetësin të ose jo, nuk po du me hyja të farë. Veç po du me tregu se si Zonja Gërvala Shfarc, Ministre e Punëve të Jashtme, ka pasu rastet të deklaratave, të cilat për mendimin tim kanë qenë të ngutshme dhe të pabazuara, e të cilat pastaj... Për shka ylli po thotë kanë qenë të guximshme? Po mire, po tash unë po flas për një situatë në të cilën ti sot je bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje, ke garu bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje, ndërkohë që dje kryetarin e grupit parlamentar, për një njerëz shumë të rëndësishëm në Lëvizjen Vetëvendosje, e ke konsideruar si të përfshirë në krijimin e organizuar.
Dhe tash për mund që kjo nuk mund të jetë parimore. Ose e pranon që ajo ka qenë deklarat e ngoqme, pra nuk me ndonë ashtu për Zotin Selimi, ose si shkondesht, tash me pas këtë qasi ka qenë Levizis Vetëvendosje dhe Zotin Selimi, i cili është ende antar i Levizis Vetëvendosje. Pra ndaj po du me thonë që qëfar shërfaq kjo është, dhe me thonë këtë lehtësin me të cilën personat të caktua në skenën publike në Republikën e Kosovës, jo vetë ministja, ka dhe tjerë, lehtësin me cilën shpërndajnë akuza për kriminel, krim të organizuar, këtë atë nga njerë dhe trathare kështu më radhë, dhe të cilat pastaj po vinë në një pozicion ku po dohet me i pranu duke i heshtë. Të më thonë që kjo është problemi që unë e shohë me këtë qasje, dhe që ka unë mendoj që është njera prej, si me thonë kështu, aspekteve, pse Zonja Gërvala, ministja punëve të jashtme, bëhet kaq lehtë e sulmueshme në këtë pikë, sepse sulme ndaj saj ka shit dikujt tjetër për shembull, ngjizin më shumë. Mendoj unë, pikërisht për shkak të këtyre deklarimeve dhe deklaratave. Po profesor, veç të përfundoj. Dhe çështja tjetër është që pozicioni aktual i qeverisë së Republikës së Kosovës, me sa e kam dëgjuar nga kryeministri dhe përfaqësues të qeverisë së Republikës së Kosovës, dhe mund të përmisë ministrin në Kosovë ashtu, është që këta persona të cilët janë në gjykatë speciale në Hagë janë të pafajshëm dhe nuk duhet gjykuar për krime lufte. Ndërkohë që i kemi pozicionet dhe qëndrimet e mëhershme të zonjës Gërvala, që këta janë kriminal. Jo që këja. Këta persona. Dhe tash, ministrja e jashtme jona, ministrja e jashtme Republikës së Kosovës, publikisht e ka thënë disa herë për këta persona që këta janë kriminal. Që i bie tash, kur ka takime me ndërkombëtarët, nga një herë, mundët që kjo, si me thonë, kjo paradoks, kjo mos pajtu është mëri në mes të donikës së mëhershme dhe ministës së sotme, me u vëm pa. Dhe këtu nuk po flasim për një dallim nuancore cili natyrisht që te kalohet, ti mundesh me ndryshu qëndrimet, po nuk mundesh me akuzu një jenën për krim dhe pastaj me thonë, jo, nuk është kriminal. Po dhe nëse... Ja dhe nëse flasim për Guzim Gjisar... A duhet qeveria Republikës së Kosovës sot me imbrojt ata, do me thonë me i konsideru si të pafajshëm dhe pa drejtësisht që pëmbahën hak, a dhe duhet me dojtë si kur Ministra Gërvalë dhe me thonë këta janë të përfshirë në krim. Nëse pozicionin e zonjës Gërvalë shumë shtit. Me lidhë në shkurt me... Këtë të gjithë do akuzat sulme që vinë nga opozita e të cilat mendojnë që mund të kalohen letë, sepse do të përsëritë pra vitin e arshë. Nëse po kjo është përmendimin tam një prej thelbeve të problemeve që e komunë me personalitetin publik dhe politik dhe nga një herë, si them kështu, nga rendjen e pamenduar për me dhonë kësi vlerësime që kanë një pjesë shumë. Edhe dyta veç kështu,